vendosi shkarkimin nga detyra të subjektit të ri vlerësimit, Zotit Fatos Lullo, gjyqtar në gjykatën kushtetuese. Fatos Lullo, gjyqtari i gjykatës kushtetuese, organi më i lartë i drejtësisë në vend, nuk e kaloi vettingun dhe u shkarkua për shkak të deklarimit të rrem dhe fshehjes së pasurisë së tij. Genta Bungo, Etleda Çiftja dhe Brunilda Bekteshi, trupa gjykuese e këtij procesi, pasi mori në konsiderat provat që avokati i gjyqtarit Ardian Visha paraqiti, sipas të cilit 100.000 dollar, një apartament dhe më pas 480.000 dollar janë të dhuruara nga motra e tij, nuk e quajti justifikim të vlefshëm të pasurisë së gjyqtarit. Gjyqtari Fatos Lullo, si në seancën e parë, nuk u paraqit personalisht, por nëpërmjet avokatit të tij, Ardian Visha, i cili i pakënaqur nga ky vendim, tha se do ta ankimoj. Patjetër do apelohet. Edhe ju a thash, ne e konsideruam tërësisht pa qenë gjithë fabulën mbi të cilën u dha verdikti i sotëm i përkohshëm. Është një vendim që për kazusin për mua është tërësisht i padrejtë, i pambështetur në gjithsa u relatua dhe u provua edhe nga ana jonë para këtyre gjyqtarëve. Por me jetë, ky ishte verdikti i cili natyrisht që është i apelueshëm dhe do apelohet. Për standardin që vendos, për mua, për aq sa mundem them, padyshim është një stek shumë e ulët, poshtë cilës zor se duhet të kaloj njëri. Kështu që është përdoru pra jush si media i gjithë procesi me vlerësimin maksimal për dobinë atyre i do ikin, problemi është kush do rrinë sistem. Fatos Lullo ishte i pari gjyqtar që provoi dorën e hekur të vettingut dhe tashmë do të pezullohet nga detyra e gjyqtarit të gjykatës kushtetuese deri në vendimin e formës së prerë nga ana e kolegjit të apelimit. Ndërkohë që nëse kolegji lënë në fuqim vendimin e komisionit të pavarur të kualifikimit, gjyqtari Lullo mund të përballet edhe me akuza penale. Tashmë gjykata kushtetuese mbetet me pesë anëtar, duke qenë zyrtarisht në pamundësi funksionimi.